Kur isha te mjeku, më tha, me terapi, më shpej mundesh me bofmi, por buri nuk priti dhe vendosi munda. Ka qit prej shpis. Përshëndetje, jam nga Prishtina, jam 29 vjeç. Dua të shkruaj historinë time. Kam qenë martuar për 6 vite. Fëmijë nuk kam, me burr jam dhe. Më akuzon mua që jam fajtore për fëmijë. Po deri kohën e fundit asnjëherë nuk ka dërgu të mjeku për kontroll. Kur isha te mjeku, më tha, me terapi më shpej mundesh me bë fëmijë, por burri nuk priti dhe vendosi munda. Ka qit prej shtëpisë. Familia ti asnjëherë nuk kanë dashur sa do që jam mundu me i respektu, me i ndërtu. Çdo herë më kanë ofendu, më kanë nëqmu, më kanë përull me fjalë e maltretime. Vjerën e kom pas për realizume, 4 vite. Jam kujdes për to, e kom la, e kom dru, asnjëherë s'u kam marrë mërzi. E kom vesh, jam mundu maksimum mos me lanë muni keq. Po prap, sa do që jam mundu, pra vujtje, mërzi, stres, buri çdo herë ka dëgju çaj kanë thënë me ba. Unë jam tregu shumë i sinqert me ta, po për mu ka qenë vitet më të vështira. Mendoja që asnjëherë unë s'do të mund të jetoj e qetë, pasi që më ka qitë buri për shtëpis, e kam pastrit vllaun, po as ai nuk më pranoi në shtëpi. Më tha vetë ki gjet, e ke marr bo çka dush. Bonja veti zgjidhen, s'du me një kur gja. Mbeta vetëm në rrugë, isha vështirë për një femër kjo situatë. Kam thirr motrën, ka ardhur me burrin e saj, më ka ndërgu në shtëpinë e tyre. Mendoja që jeta për mua kishte përfundu atë ditë. Mendoja të iki prej kësaj bote. Mbeta vetmuar, askush nuk e dinte si ndesha unë. Prindi se kisha pranë ishin për mjekim në Francë. Janë të cëmur dytë, s'ka dhimbje më të madhe për një femër që s'ka mbështetje. Por mendova që jeta vazhdon, i fali 5 kohë namazit. Unë përshteta tek Allahu. Vetëm ndimin e Allahut do mbledh forcë me vazhdu jetën. Unë jam shumë e sinqert, prandaj dhe vuajn njerëzit e këçpërdorin sinqerisht tjerëve. Për gjëra të kota, inshallah asnjë femër në botë nuk sprovon Allahu sikur mua. Ju shkruajta për jetën time, ndoshta e kuptoni si ndihem unë, si një zog pa krah, e këtu është vështirë për një femër të jetoj vetëm, që nuk ka përkraje. Por pas atyre 6 viteve vuetje, dhimbje, stres, mërzi, ndoshta edhe për mua ka pak shpresë akoma. Ju faleminderit shumë. Ju dëshiroj gjithatë mirat në jetë. Allah ju shpërbleft me të mira.